Arritur për të biseduar pasi kemi shumë senior që po raporton aty, vetëm diçka Hortensa për të kuptuar. Pra zjarrin e shohim, kamerat janë pozicionuar në këtë anë, në anën e pasme të zjarrit, të anën e pasme të pallatit. Ka zjarr? Kjo është ana e parë, e përparme e pallatit, pjesa e cila ka më shumë dëme, pjesa e cila ka dëmtuar, fasada e pallatit është dëmtuar dhe është bërë shkak dhe për hapin e zjarrit në apartamentet për rreth. Mëndjes? Nga ana e pasme, Hortensa, ka zjarr nga ana e pasme, ka vatra zjarri në anën e pasme të pallatit që nuk mund të shohim? Zjarri është arritur të lokalizohet edhe në pjesën edhe në taracën e tij ku ka qenë e pamundur, por është ky kat i cili për disa minuta tashmë po bëhet e mundur fikja e tij, por është tepër e vështirë, ju mund të shihni edhe me të lirë pjesën e tyme që është po përhapet në të tërë zonën dhe zjarr fikset që me sa kuptova njëri prej tyre ndodhet brenda ambienteve të pallatit, duke bërë të mundur furnizimin me ujë. Është kjo pjesa që janë fokusuar më së shumti dhe forcat e zjarr fikses, pasi pjesa tjetër është arritur të lokalizohet. Këtë duhet thënë se jo vetëm katet e fundit, por i gjithë pallatit tashmë mund të thuhet se ka dëme të konsiderueshme sa i takon djegjeve. Zjarr fikset fatmirësisht kanë arritur të shpëtojnë pallatin gjitur. Hortensa, me qenë se ke disa kanë arritur të shpëtojnë pallatin e gjitur. Da të pyesja diçka, të lutem të më dëgjo. Megjithëse ke disa orë aty që nga nisja e zjarrit. Banorët e këtij pallati, a janë aty si shprehen ata? A janë të frikësuar, të shqetësuar? Për atë që po shohin me sytë e tyre, janë spektatorë të djegjes së shtëpive të tyre. Atëherë, ajo çfarë ne kemi arritur disa bisedime me banorët që kanë qenë që janë banorë të pallatit, kemi pasur një bisedim me një zotëri i cili në fakt apartamenti ishte në pronësi të djalit të tij dhe djali ishte emigrant dhe në pjesën dhe momentin që ka rënë flaka që ka rënë zjarri në banesë ka qenë bashkëshortja e djalit të tij, pra nusja së bashku me nipin dhe bashkëshortja e zotërisë, ka të cilët kanë arritur të largohen nga pallati në kohë, por banorët sigurisht ka pasur disa banorë në gjatë të drejtë për drejtë kemi arritur, kemi jemi munduar më fakt të marrë një prononcim për tyre, por është e mirë kuptueshme pas janë të tronditur nga kjo ngjarje e rëndë që ka ndodhur. Ky pallat nuk është një pallat i vjetër, është një pallat i ndërtuar vitet e fundit. Ajo cilësia e ndërtimit është ajo çfarë më së shumti bie në sy përveç fasadës e cila ashtu siç u tha dhe nga ekspertët është lehtësisht e djegshme. Një tjetër problem që u bë dhe shkak në fakt për përhapjen e zjarrit dhe që solli vështirësi për të ndihmuar zjarr fikset në shuarin e tij është mungesa e shkallëve të emergjencës, pasi nëse do të kishte shkallë të emergjencës zjarr fikset do ta kishin më të lehtë për të ngjitur në katet e fundit të pallatit dhe për të bërë të mundur shuarjen e tij. Janë më pas banorë të kateve më poshtë, ato të cilët po qëndrojnë në këtë moment, por janë dhe banorë të ja mund ta shih dhe me sy të lirë komplet Hortensa, të lutem, atëre, meqense aty dhe mund t'i dallosh më mirë. Pallatet që janë ngjitur me pallatin që është tashmë nën flak, janë të mbrojtur në një farë mënyre. Pra, a ka a sheh që edhe aty ka pjesë flak dhe që sigurisht po bën rrezik që zjarri të përhapet edhe në pallatet ngjitur? Ju mund ta shihni dhe me ndihmën operatorit ton në pallatin ngjitur me pallatin që është në flak, vazhdojnë të jenë forcat e zjarr fikses në katin e fundit, të cilët që qëndrojnë për çdo problem dhe për çdo vatër zjarri që mund të rindizet, pasi në katin e fundit i këtij pallati që u doj, ka qenë më shumë problematiku pasi fasada rrezikonte të binte në pjesën e taracës së katit të fundit të pallatit ngjitur, por u arrit të lokalizohet në kohë, por megjithatë sigurisht që nuk mund të jemi të qetë, nuk mund të themi se nuk përbën rrezik, pasi është pikërisht kati i pestë, ai i cili ka marrë flak dhe që po rrezikon ndërtesën dhe ndërtesën ngjitur nëse tymi do arritë të dalë në sipërfaqe dhe do arritë të prekë dhe fasadën, copat pjesët e fasadës të cilat janë lehtësisht të djegshme dhe që bien lehtësisht mund të shkaktojnë dëme jo vetëm në pallat, por dhe në zonën përreth, pasi është një zonë e cila ka disa pemë të mbjella dhe është një lulishte e vogël përreth pallatit që mund të marrë lehtësisht flak dhe përveç zjarfikseve që janë ndodhen në shkallë për të shuar zjarrët, është një pjesë efektive dhe një pjesë e zjarfikseve të cilat qëndrojnë poshtë gati për të shuar çdo copë
e vetratës, do copa e fasadës së pallatit që bie në tokë dhe që mund të rrezikojë pjesën tjetër të banorëve që ndodhen dhe pjesën tjetër të pallateve që ndodhen në tokë për shkak të bimësisë, për shkak të pemëve dhe lulave të mbjella.